pa një shenjë ndalluese që është automjeti inteligjent i policisë shtetit, nga sot do të jetë i vendosur në akset kryesore të vendit. Jo vetëm ky automjet, po 11 të tilla. E nëse ti një kryeministrin, drejtorin e policisë, ministrin e brendshëm apo qoftë edhe këdo në shtet, to dy pajisje, dy radar edhe një blic për të filmuar e xhiruar çdo shkelje ditë e natë, do ta pamundsojnë ndërhyrjen për t'ju shmangur gjobës. Për kreun e policisë rrugore, kjo pajisje do të jetë funksionale 24 orë në akset kryesore të vendit dhe gjobat do kalojnë në kohë reale. Pajisja është e pavarur, nuk ndërhyet. Është ndryshe me radarët e tjerë që vendosen statik në rrugë dhe fillohet me paralajmërim duke identifikuar, duke i thënë ose duke i dhënë drejtën e ndalimit kur konstaton në shkelje. Ky proces përfundon te salla, te operatori, të cilët prodhon drejt për drejt. Po, shkelcin kush do ta kapi? Si shkelcin? Kalon një këtu me 110 dhe vazhdon deri në Vlorë. Atëherë, unë e përmenda edhe pak më lart, në procedura standarde parashikohet të gjitha shkelet me mas plotësuese në tregje leje drejtimi do të shpallen në alert në sistem dhe kjo e para njëherë do të gjendet nga brenda një muajsh, do të çohet njoftimi dhe plus do të jetë në sistemin policisë, e cila e shpall në alert dhe do ta konstatojë gjatë udhëtimit në rrugë. I pyetur për shkeljet e fshehura veç te kalimit të shpejtësisë, mos vendosjes së rripit të sigurimit apo përdorimit të celularit, Ziu sqaroi se me identifikimin e targës do kontrollohet i gjithë historiku. Kur konstaton shkeljen, hynë historikun e drejtuesit mjeti. Dhe nëse drejtuesi mjetit ngjelet me shkeljen, me rripin, me shpejtësin apo si e ka kap radare, do shikohet një historik. Nëse ai ka shkelje të tjera, atëherë do të vazhdojë, do të procedohet. Po patjetër, patjetër, njoftohet automatikisht dhe ai është detyruar të vijë të kryejë veprimet. Vetëm në pak ditë ky mjet inteligjent i monitorimit të shkeljeve rrugore ka kapur mbi 400 shkelës, ndërsa brenda pak javësh në rrugët e vendit do të jenë 11 të tilla. A do të vazhdojnë sërish shqiptarët të shkelin rregullat e qarkullimit rrugor edhe përballë makinës teknologjike? Kjo mbetet për tu parë, ndërsa policia shprehet se do të bëjë çdo gjë që është e nevojshme për të rritur parametrat e sigurisë në përdorimin e rrugës.